Faleminderit zonja Ysi. Tani se është fundi i parlamentit, zonja Ysi nuk ka nevojë për një shtypje të tillë në emër të rregullores. Të nderuar koleg e nderuar drejtuese e seancës. Ky është shkarkimi i dytë i presidentit të Republikës si procedurë në parlament. Dhe unë për hir të atij roli që kam pasur para se ty në parlament deri në 2017-ën, nuk mund të ripaj thënë dy fjalë si një ndoshta një prej personave që e njoh shumë mirë nga brenda marrëdhënien dashurore mes Edi Ramës dhe Ilir Metës. Ju folët për patologji si Covidi apo në një patologji tjetër. Por ka edhe një emër tjetër, zonja Hysi, që quhet andropauzë. Kjo është histori e dy shokëve socialist që në gjykimin tim janë duke kaluar një moment të thellë andropauze, inati, urrejtje, çrregullimi hormonal mes njëri tjetrit. Kjo nuk është çështje shtetërore, të nderuar koleg, kjo është një çështje mjekësore. Ministrja e Shëndetësisë, zonja Manastirliu, krahas vaksinave, miliona doza vaksinave që ju keni sjell në Shqipëri, ju lutem ngrini gjithashtu edhe një ekip mjekësor për të vlerësuar stabilitetin mendor të këtyre njerëzve që kanë uzurpuar postet rëndësishme të shtetit, siç janë presidenti apo kryeministri. Është e qartë për këdo që Ilir Meta ka dal nga binaret e presidencës. Kjo është e qartë. Qofse ka pas diçka për cilën njihej Ilir Meta, derisa nuk ishte president, ishte sjellja e tij presidenciale. Në çdo moment të karrierës së tij, ju socialistë të vjetër që njihni Ilir Metën që në vitet 90, ju vetë keni thënë që Ilir Meta ka një sjellje të çuditshme presidenciale. Sapo u bë president, nuk e di se çfarë ndodhi, dhe u ndrua regjistri, kaseta. Dhe më kalon zoti Xhafaj që si i vjetër i Partisë Socialiste që e njeh historikun nga afër. Tani, ne nga historia kemi mësuar një gjë gjatë 8 viteve të fundit. Marrëdhënia mes këtyre dy çunave socialist rregullohet jo me rregullore kuvendi, jo me komisione hetimore, por me një darkë të thjeshtë ngjalash. Mjaftojnë disa ngjala, mjaftojnë disa shishe verë dhe marrëdhënia mes tyre rregullohet dhe dili për 4-8 vite të ardhshme të Republikës së Shqipërisë bëhet. Tani, nëse këtyre të dyve janë mërzitur ngjalat e lalzit, unë kam një sugjerim, ta diversifikojnë një qik menun dhe të hanë sushi. Në Japoni ngjalave u thonë unagi. Në anglisht, unagi roll ose sushi roll në Shqip përkthehet shkop i rotulluar, i cili më pas pritet në rrota. Mjaftojnë 2-3 shkopar për këtyre të unagit japonez, ca ngjala të dalin një shëtitje në lalës dhe të na i kursej neve këti parlamenti, këto teatro të shëmtuara dhe këto inate dashuriçkash midis këtyre dy shokëve socialistë. Nuk i takon të nderuar deputet, nuk na takon neve kjo. Nuk na takon ne detyra e shkarkimit të presidentit. Nuk kemi më ne si deputet legitimitet moral dhe përjedhoj unë gjykoj edhe kushtetues për të marrë me shkarkimin e presidentit të Republikës. Kjo ndërmarje kaq e madhe dhe kaq e rëndësishme i takon parlamentit të ardhshëm. Zonja kryetare, le të mblidhet parlamentin shtator, të përfaqësohen forcat politike sipas vullnetit të sovranit të zgjedhjeve të fundit të prillit dhe ai parlament i shtatorit le të ngrejë komisione hetimore, le të shkarkoj presidentin, sepse kur shkarkojmë presidentin duhet menduar edhe për emërimin e një presidenti të ri. Dhe këtu unë vi tek ajo që ne duhet bëjmë sot, të gjithë si politikan aktual, por edhe deputetet e ardhshëm të këtij parlamenti. Ne duhet reformojmë të nderuar koleg shtetin shqiptar në mënyrë rrënjësore. Kjo republik në formën aktuale nuk mund të qëndroj më. Tauland Balla sot mban një fjalim për shkeljet e presidentit. Por, e di pse ndodh kjo, sepse këtu nuk ka një ligj të mirëfillt për të rregulluar kompetencat e presidentit të Republikës dhe përjedhoi presidenti mund të jetë i qetë, po mund të jetë edhe nevrastenik. Se nuk është në kushtetutë që presidenti i Republikës duhet të jetë i qetë.
Nuk kanë kushtetut amerikane që Donald Trumpi duhet ishte i qetë. Kështu që këto janë grirë e salatash këtu në parlament. Kotë, janë debate boshe, nuk kanë asë një bazë kushtetuese. A thua se daldia Ilir Metës pas ka vendosur në rezik marrëdhëniet strategjike me Shtetet e Bashkuarat Amerikës, po ka ndonjë, a ka ndonjë infantil shqiptar që mund të besoj një broçkull të tillë? A thua se marrëdhënia jonë me Washingtonin varet nga deklaratat e njërit apo tjetrit? A thua se s'kemi mjaftushëm arsenal deklaratash që n'kone Berishës, apo broçkullat e Ramës për Evropën e u vu në rezik marrëdhënia strategjike me Shtetet e Bashkuarat Amerikës, apo integrimi evropian i Shqipërisë, se dha 2-3 deklarata të daldisura Presidenti i Republikës, apo se ju përgjigj në mënyrë ironike kryeministri? Zonja Hysi, të nderuar koleg, parlamenti ardhshëm duhet vendosi. A duam një republik parlamentare me një president kukull, apo duam që presidenti të zgjidhet nga populli? Vion seansa plenare në kuvendin e Shqipërisë, kemi ndikur atë në transmetim të drejtë për momentin ka fjalën zotëri Ralf Gjoni, ne do të shkëputemi për një hapësirë publicitare.